Për shëndetje mishë të doshur të gazetes online full drejt, mirë se po kohemi edhe në këtë podcast. Para se të kaloj të misafiri jonë për sot dhe të tema që na kemi përzjedh me full, doa që ta falendroj sponsorin tonë general e që është planet Akademi, ta shmo vejtë se jeni familiarizu edhe jo e dini. është Akademi e themeluar këtë vetë me Selinë e Prishti që organizon trajnime të ndryshme, si dhe kurse për gjuhë të ndryshme. Musëm takon sot albin me full, rreth pranë të akademisë, pasi që kemi fatin, kemi sot mësafirë të ftuar themeluesin e kësaj akademie, profesor doktor Besnik Hajdarin. Kështu që nëse ti don me e prezantu profën, po ta pasoj fjalën ose për ndryshe, më mirë se profa që prezanton vetën, nuk është kërkosh që ja gjuj topin më një herë. Profesor. E kena adet që qështu mja u pasu më me njërë mësafirve. <laughs> <laughs> Pro fjalla për ti. Mirë, atëherë falemdejet për ftesën, për mundësin të jam pjesë e emisionit juaj. Êshtë kënatësi me qenë pjesë në këtë emision të edit vlerat të cilat i ka edhe për balë edhe ju, ju në me cilat do të të vetëm ka morë atë pozitivitetin këtë emision. Ndihemi i privilegjuar të flasë pak për vetën, një edhe për akademin, unë jam do të të besnik hajdari, po gradën profesor asistent në fakultetin e ingjineris mekanike dhe kompjuterike, Mbi të gjitha, jam doktor i shkencave kompjuterike në sistemet e informacionit. Kisha dashur fillimisht me u orientuar te pranat akademim atë idenë dhe qëllimet. Un jam falendëros do të edhe të tjerëve të cilat u banën familje pranë akademis, të akademisë që së bashku realizuan një ndër të cilën e kam pas duke ndërlidhur me konceptin akademik. E mbi gjitha, nuk muaj me ana shkalu në do shta edhe bashkëshortën të cilën e kam gëzu më bështetin e plotë të saj. Sot nuk kësha dasht me idhon shumë këti emisioni një sërizitet të lartë, kësha dasht të këthejme më shumë të aj motivi i zbatimit të IT-së ose teknologjisë informative dhe me i motivu mosha trenore se pse du të ndjeko rrugë të duhera. Pranet Akademi posedon qërtifikime të cilat janë në fushën e IT-s, në fushën e ekonomisë, gjuhëve të huaja dhe fushave të tjera. Ne e dim gjithë që pa mbështetjen në IT-s, teknologjisë informative, e kemi të pamundur të zhvillohemi në të gjitha fushat të tjera. ë Kjo na jep do të të motivohemi edhe ne si ekip, nikosisht të punojmë drejt avancimit dhe përkushtimit për certifikimet dhe zotimet profesionale, që i shohemi tek nxënësit, student dhe gjenerata të reja. Kështu që diçka tjetër nuk kisha shtuar këtë pjesë, e kisha lënë që gjatë pikave të emisionit me plotsu ato zbrastit që lat janë. Faleminderit shumë profesor, unë s'kisha më shtuar diçka tjetër veç se gjithë ju që jeni të intereson të certifikoni dhe të trajnoheni në fushat të cilat si sapo për i përmendi profesori, atëherë poshtë ekranit vetë se i keni adresat e pronet akademis ku mund edhe të, të drejtoheni. Alben për sot kam vendosur me diskutuar pak rreth historikut arsimit në botë dhe të shqiptarit për me vazhdu edhe te pjesa tjetër pa ka teknologjia. Në rregull, pak e konsideroj veten të vogël në raport me profesorin, por ndoshta unë shanoj më shumë në aspektin historik, më më pasaj gjatë diskutimit profesori kishëm të për pjesën praktike të arsimit. Arsimi ka filluar së bashku me njeriu nëse këthejmë në antikitetin e lashtë, për të i Evropian këthejmë në Tek të kejgjipti i lashtë, arsimi ka fillu prej atëherë, në më thonë bazët e portë arsimi të filloj në, në atë ko. Në atë ko, kur në tempu i të fetar të ty rekove, fill, ka fillu më mësu gjanat elementare, ku pikë së në këta tempu i ka fillu më mësu shkrimi, që është më shkua dhe atë, atë hapsirë ku janë zbulu dhe alfabetet e para. Përveç shkrimit, në ata tempo është mësua edhe matematika dhe shkenca të tjera kryesisht natyrore, domethënë na duhet të kuptojmë që janë shkencë bazike se ndër nuk ka pasur në zhvillim tashëm ose të shkencë ose të gjonave të tjera. Për Egjiptin të kalojmë në Greqinë e lashtë ku të gjithë e dim që Greqia e lashtë është bazamenti i filozofive matematike ku Në atë kanë jetu tre filozofë matë më dhejtë të gjitha kufrave, Sokrati, Platoni dhe Aristoteli. Në dalim prej Egyptit të Lashku ku su shkrimi, ledzimi, matematika, në këtë ku në Grecin e Lash, edhe këtu e në më po, në hoë matë, matë madhë ka u konë në mendimi kritik. Në atë ku në Grecin e Lash të filozofët e më qoftë të atre, dhe filozofët e tjerë që janë pasrende së tyre, janë bledhur në hapsirat më dha, të cilat janë qohetur agora dhe për mes kanë dhonë idejt të tyre që nga, që nga filozofia dhe deri të politika. Në më thonë, këtu fillon edhe bazamenti i mendimit kritik për qashtet të ndryshme. Në do të me di që edhe për andorë të më dhej, gjatë kosë Greqisë e lashti kam pas uh, mësusat e vetë, Aleksandri Madhë e dim që ka qenë në zanë si Aristotelit, Aristotelit ka qenë në zanë si Platonit, kështë e Platonit i Sokratit. Më pas, pas përfundimit apo përëndimit të greqisë se lasht antikitetit grek, fillan epoka e antikitetit romak, në dalim prej të, të, parit të antikitetit romak, nuk jom përqendruar më te shkenca, nuk jom përqendruar më te filozofia as të gjona të tjera, po kam mësuar për gjona të përditshme të jetës. E dim që dallimi elementar mes Greqisë dhe Romës ka qenë se Roma më shumë ka kushtuar rëndësi luftës dhe pushtimit ndaj të tjera, Greqia i ka kushtuar dijes. Edhe në këtë rast edhe shkollat e Romës së lashtë e, lasht, e, e piqandër kryesore të tyre kanë pas gjona kryesisht ka të me, me jetën e përditshme. Pastaj e kemi një periudhë të gjatë shumë shekullore dominimit të kishës ku bazament i çdo dije ka qenë teologjia kishtare ku për të isaj edhe shkencat e tjera na i dim çfarë ka ndodhur me shkencën e start, të cilët kanë provu dijet e tjera. Dhe do të them kisha dhe Bibla ka qenë alfa dhe omega e gjithë gjëje. Në dallim prej kësaj, uh, kohës uh, mesjetës në Evropë, kemi paracitja në pëndritja në islamit në, në Lindje, ku të gjithë edhim që bazamenti i dhjeve islam është koran dhe fjallë e parë kësaj i është ledzëmë sa, edhe për mes kësa ka fillu një lullëzim i madhë i zhvillimit të dhjeve, qofë në aspektin teologjik, fetar po edhe në budimin e shkencave të tjera, ku edhim që në Andaluzin e lashtë, ku do të thonë apo Spanja sot me shekacin brenda perandoris arabis islamike janë zhvilluar shkencat të mëdha të qoftë matematika ku algebra është e ka prejuar në prej, prej soi lam në konga arabishtja por edhe ja kemi babain e sociologjisë e kemi prej andaluzis shekullin 18 dhe 19 e, me zhvillimin e, e revolucionit industrial në shkolla fillon me, me anë profes, profesionale, është qofëshin anët industriale, apo dhe qofëshin anët teknologjike. Në shekullin e 20, edhe dhe pëse ka pasë problemet më politike, kanë egzistu dy luft në atë më botërore, por prapë se prapë arsimimi ka ecë në hapat të shpejtë, dhe fundi shekullit 20 ka fillu të paracit e teknologjia, ku shekullën në senesa në ditë të sartë me teknologjia është, bo, është bazamenti i, i zdoj gjojnë. Kjo kja jo është ka falën në, në përgjithsi për uh, arsimimin në përbot, kështë të këthejmë pak të arsimimi shqep, uh, si zdoj të tjetër që jena mra, pa të kërsimimi që jena mangësit më dhaja. Pa da është uh, mi shfajso pushtos qovë për i për përëndërisë osmanë, përëndërisë romake, serbëve, në 100.000 pushtu si këna pas, në asë njëherë nuk e hedhën fajnë drejt dhe drejtës. Uh, gjatë kohës ku në Greqi u zhvillu një arsime me madhë na i lërë të kanë pas tjetin ku u kanë zhvillu në po nuk i kanë kushtuar në nësi arsime të asë njëherë. Shkollat e para Shqipe fillojnë më paracit në fundin e shrekëllit në 19, mëdhejt, kon, konkretisht në, në korqë paracit të shkolla e pare, cila Pa, uh, pas një kohë më byllet, që më, më vonë uh, arsimi, arsimi imi fillon të përhapët uh, më të madhe pas shpallës e pavërsisë të Shqipënis, ku lullë zdanë në kohën e mbrejtit zagë, por që vazhdanë më tej deri pas luftës e dytë botërore, ku në vitin 1957 paracitet edhe universiteti i parë Universiteti i parë në Shqipëni në vitin 1957. Në anën tjetër në Kosovë, shkollat e para shqipe për hape në kohë në Austro-Hungarisë, gjatë poshtrimit të Austro-Hungarisë, vetë konkretesh në vitin 1915, unë një rol të madhë në për e në shkollave të shqipe, i ka patrioti i madhë, shqiptari ma i madhë i të në kohërëv, që nuk ome pas ma shqiptar të tjilë Hasan Prishtina, i cili gjithë pasurin e ti e shkrin për arsimimin në shqipë. Këto shkolla në byllën 4 vitën më vonë në vitin 1919, por që për hapen 23 vite në më vonë, kur uh, ministri i Arsimit i Shqipnis, Ernest Kolish, i persekutoni më vonë i komunizmit, uh, i, i dërgan 300 mësos në, në Kosovë, të cilat fillan edhe për aty uh, fi, punë të mbara për, për arsimimin Shqipna në gjithësi. Në vitin 1958, hapet shkolla e naltë e Prishtinës, me disa dikaseri kryesisht me gjusësi dhe histori, kurse në vitin 1970, hapet Universiteti i Prishtinës, i cili atë kohë qëhet Universiteti Kosovës dhe në vitin 1999, ku më pas në 1999 pas lirimit Faktikisht është dhe prej 1999 është hapë Universitet Paralelë, i Prishtinës, po në altën altën hapet zyrtarisht me emri në universiteti i Prishtinës. Pas luftës, për fatë të mirë, hapen edhe universitetet private, por edhe përveç kësaj, ato të cilat më herët kanë qenë ndek universiteti të universitetit e Prishtinës, qoftë në në kryeqendrat të Kosovës, bën edhe më vetëson në vetvete. Kur i përmend universitetet harrova me me cek edhe universitetet e para në botë kanë një Dilejmët madhës se cilë është universiteti i parë në botë, është universiteti në Marokë, apo është universiteti i Bolonës. Kjo është diskutim qarë që videolegjike që uftat vjënë islamike lindore me ato përëndimore, por edhe është edhe diskutimi i madhë në UNESCO. Universiteti i Marokës vendohë që hapet në vitë 858, që funksionon edhe sadë, kurse universiteti i Bolonës hapet në vitë 1188, kur tri vitë 7 vite më vonë në Falne, hapet edhe Universiteti i Oxfordit. Prof këpo në si sa otë i Zvizrës, nuk otë që e nëllë, s'dirë më nëllë. Uh, Alben, bes, që s'ke lëmë dy shka pa cek? Nuk të është përgjësi, pak do kujtimit shkur të të dy në qekë në lezu, komënësi që dy shka profesorin mundet më na shtuë, të asoj që e Ka profa, kisha ato është me dalë pak, ma shumë ka unë praktike, të më thonë profesor ka, tash është me Sovjet që pa. në shtë dekata që i kyqë në, në Arsem, di që kisha ato është me nda me neve, sa i përket përvojës e stanë, në si im, sim, sim, në Arsem. Ok, po, fillem e shtë potencu që në një mosh të re, ishte privilezë dhe knasit, jesh pjes e stafit akademik, unë e po ta fatin qysh 26 asistent e që do të të ajo më dha edhe motiv të vazhdoj me tutje edhe me studimet e doktoratës, në bitë gjitha e shofë që në jemi dëshmitar gjitha asaj që teknologjia informative vetëm për bëmët e fuqizuar gjithë dhe e më shumë, të e njës që edhe vetë jeta ka fillu të digitalizohet. Gjdo proces jetësor të një po e shumë i që po e përjetojmë me pjesën e digitale, fatë mjërësisht një diçka që është një në trend Kosovën edhe vendet e rajonit, ke edhe ku a pandemis, ku në dëshmoj që paska mundësi që përmes teknologjisë informativët të realizohen shumë punë, do të tëtë nuk paska mundësi të realizojmë edhe që është i në punës, edhe që është i në shkollimit, edhe avancimit tonë, edhe në formën digitale, jo dhe rritani ose si që është konë dhe në konceptin e, e Covidit, kur shumë dështë nga profesorët, shumë dështë nga stafi akademik, nuk kanë mujt me i besu teknologjisë informative, dhe gjdojër është mendu që pa qenë fizikisht nuk është puna e, e realizune ose e përfundune. Kështu që është dëshmia më e mirë, ajo që lënë neve dha, dhe, dhe fatëmjërësisht që gjeneratat e reja janë fokusuar shumë në zbatimin e teknologjisë informative, po e shumë i që trendi zhvillimit sa është shumë i madhë, derisa nëse referohemi te një pajisje komunikuese në telefon mobil, ne e shohim derisa e marrim me zbatojm praktik në model ose në lloj të këtyre pajisjeve, e shohim që vetëm prodhuesi përgatit versionin e ri me mangësitë të cilat re, ka ky, i cili është në përdorim. Kjo që është dëshmia më e mirë asaj që neva na jep me kuptuar që është roli kryesor teknologjia informatikë. Albina Kiti që kam është tu saj për këtë pjesës e pandemisë, se edhe ti e ki një farë historie, gotu pa të bu poet në pandemi. <laughs> uh, pandemia, bajagi, ka, e ka ndryshu botën, qoftë për mirë, qoftë për kesh, po për mua të ko, <laughs> mirë që tha kështë të bu poet, jo vëshumë, po kështë të bu edhe Kosovalja për vëshmeni, po e e mirë po që u kry pandemija dhe... Shumë pun prof u kryshim pandemija dhe diplomojshim me krejt, po takimet janë kontë pa munduna edhe njeri i përmalumë vë Edhe diplomova. Së mus me konë pandemija, hajla se kësha kry diplomojshim. <laughs> Volja ka po sfaj së të ka shtrengu pak, po nejse, e te i kalujim këto. Albin, kisha do është pak me, me zbrit të pjesa, so, do më thonë një farë krasimi, është ka jem në, so jem në dalem me arsimin dje edhe sot, ku që ndrojmë? Po ta shumë shpejti, filloja me shenon pjese e edhe pjese shkollave dhe shohë që farë ndryshimi ka ma, herë dhe prej generatë e samë në generatën e sëtë me po që farë ndryshimi ka qenë prej generatë e samë në generatën para prahe. Profesorë vetëm është pjese asoj shkolla, shtepive, shkolla dhe në vështërësi që ka pas, po atëherë nashta nuk i ka kushtet për ka qenë motivi, pasi i qarësimi gjithmonë është ndërlidh me me një ideal këmëtar, me një ideal për që njërimi Kosovës, dhe pushka po më me ma aso i kohë e moda, sojkuha, ka qenë mësimi kunder një okupimi të e gërë, si që ka qenë një sërbis në bi, bi Kosovarët. Arsimi mi sot fatkesisht është keqë, është që ku Shqipnia e pashkëvastës në poezinë poezin të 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 që thot moshta e nanës që kanë hedhë për dhe. Fatke si është pësë është këtë gjendë se institucioni mësusit, ajo institucioni shajti mësusit është degradu. Mësusit ma më nuk respektohet si diçka i shajnë, si diçka që japë arsimim dhe japë dje, por thjeshtë si një njeri që uh, paguat për, për atë punën që bëndë. Por fatke këtë një pjesë ma dhe të fajt e ka edhe vetë mësusit që li, në zonë që vetë e konsideron në vetëm si mjetë për me arrit dhe i të këpara dhe i të rrugë. E, këto do më thonë se nga përja ku dhe me ishtë në zonë që së për respekt të mësusin, po kjo është një hierarki që e dy ku fajë është në të, dy, në të dy anët. Kisha me thonë nëse dikush tjetër kishtë thonë këtë gjo, që atë është futje koti mirë po ti e vetë mësim dhe je në këtë raportë. Kështu që besoj që fjala jote qëndron shumë. E di që edhe në, edhe ti kur e ke taku mësuesi na shta çaj të ka ulmor dhe ndër shoq rrugën shkoku i marrë sa të na shta në zonë si ditë vetë sa si me fyin mësuesin sikur me pas shakt bankës. Po fiks. Kjo është shumë e keqe që na ka prunë në sistem bajëgë të keq, po ama unë ju kisha vu pak edhe faj prindërve. Sepse edukatën më prapë mësuesi ta s'mundet me ta me ta dhon. Po, Baza që në familje. Ma heret, arsimimi shkolla i ka pasin në kuadrune dhe edukatën edhe arsimimin, po tash fatkesi në shkolla o të veçdia. O është largu edukimi. Kjo e, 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 e dhepshme, po, po faktik e shqëndran. Në është ta profesori, është mirë pak më na folë për kohën, kërë që ka qenë si Na nuk e kena përjetu, po është mirë që uh, e reja me kuptu që a kanë qenë shtepi shkollë, se në ashtë të dykush që e dëgjëm për herë të parë, të herë me që përdora, nuk e dinë që ka është në ashtë të profesori, prej përvojës zvet në aspjegan vështërsi i cilat i ka pasat ko për me arritë të shkollimi. Oh. Uh, unë e tha që fillim eshtë, i koncepti për i shkencav teknike, është me ndu që po flasim në ashtë të periudën e pas luftës, nuk kemi pas teknologji të zhvilluar aq më pak e, vendi jonë dhe çdo herë jemi referuar që ndoshta edhe në programet mjekësore edhe teknike është referuar jo që çdo gjë është më imagjinore, sepse është dhënë përmes projektorëve, është dhënë përmes slajdeve të ndryshme, është dhënë përmes librave ndoshta që nuk kanë çën referencë duar për ne, po që je koni i obliguar me e shtjellu librin e tillë për shkak se nuk ka pas mbulëshmëri tjetër gradualisht me zhvillimin e teknologjis, me zbastimin e kësaj pjese, ne jemi dëshmitar të asaj që gjdoherë po ngritët ajo koncepti praktik, por duke u referuar në fjalimin tan të të cilin e cek alben, që nga njëherë edhe stafi akademik ose mësim dhëndës, po e humbin vlerën e vetë duke anashkaluar ato parime të cilat ne edhim si parime akademike, duke munduar me vonë dështë ta përfitos nga rastet në raport me student, fatkecia ma modhe është që ndështë ta dhe universitetet tona nuk e kanë leju dhe kanë kufizu një bashkëpunim tjilë, ku profesorin nuk je hapsirë të punoj në hulumtimet shkencore, në publikimet shkencore me student, sepse me njerë e ndërlidh me ato që e pas kanë dërlidh aspektin mitësor, e pas kanë dërlidh aspektin e shfrytëzimit të studentëve, do të nuk është ai pozitiviteti që një profesor lejon të jetë pjesë e bashkëpunimit me student, sepse ne të gjithë e dimë që momentin kur vjen të mbrojtja e diplomës, aq më shumë në nivelin master, ne mund t'i konsiderojmë student tonë edhe kolegë, sepse hynë në një stat kur e zhvilloni pjesë akademike ku nuk është pa tjetër, dhe ata të cilët arrin në nivelin master ne e dimë që janë të përgatitur edhe të bëjnë pjesë akademike. Ndoshta ky koncept eh, gradualisht po fillon të bjen dhe të ngritet ai bashpunimi. Unë thash që teknologjia informative po është dëshmia më e mirë e saj që sot për sot po mui me zbatu praktikisht. Kemi shumë student të cilët janë orientuar drejt zbatimit praktik dhe Ai pak kërkon aspektin teorik ose aspektin ku ne referohemi në aspektin akademik, sepse ai e kërkon edhe nga profesorët edhe nga msimdhësit e kërkon atë të cilën e zbatojnë në praktikë, jo atë të cilën e kanë thonë autorë të ndryshëm në librat e tyre. Dëshmia po më e mirë, un po ndërlidna çdoherë nështëme rastet praktike që kam pas vet, un kam pas fatin të jam pjesë e ekipit për ndërtimin e prokurimit elektronik në Kosovë, që ka qenë privilegjë për mund në moshën më të ret mundur me qenë pjesë një e, projekti madhur që sot zbatohet në Kosovë, aty është dëshmija më e mirë kur prokurimi publik eliminohen kopjet fizike, eliminohen hargjimet e dokumentacione, e, letraf të ndryshme, procedurat të cilat nuk kanë pasiguri, dhe fatëmjërësisht zavencohet me prokurimin elektronik që sot për sot në Kosovë ka rrit hapësirën e transparencës, ka rrit hapësirën e seriozitetit në bashkëpunim edhe me operatorët ekonomikë, edhe me institucionet publike dhe e kanë gjitë gjdo bashkëpunëtorët të jetë i ndërlidhën me këto procedura. Fatë mirësisht kemi edhe studentë të zëtëshëm të cilët janë orientu drejt programimi, drejt fushat të teknologjisë informative, që shumë gata ndër sot e kemi ndërmarsë të vetëm që kanë kriju bizneset të tyre. Një prej tyre, për ndërlina të fusha ekonomisë, është edhe bizneset elektronike ose e bizneset që ne i kemi aktualisht, kuaj e shëvë një letësim, sepse plason një software të cilin e ka kriju vetë, që është autori i softwareit dhe ati i për të drejta plot të plason në praktik. Kështu që nuk kam diçka. Po, se për këtë shkollës fillore prof nuk të karati, me më thunë në shpia, do më thunë ke qërë në shkollë direkt. Jo, përshkak se... Sa generatët uh -huh. matë vjetra kanë qenë. Po, përshkak se unë student kam qenë në vitin 2005 të tutje, do më thunë, kam pas fatin që në moshën e rejtë të posedoj edhe gradën, në moshën 31 vjeqarë kam marrë gradën doktor i shkencavë në sistemet e informacionit, ma dhe në 32 vjeqarë kam qenë dekan në fakultetin e shkencavë kombiterike, gradualisht më ndej kam vazhdu me shef departamenti edhe me pozita tjera do më thonë që e, janë brenda universitetit. Uh, po e përmend oh. shumë mirë bashkëpunimin e studentit me profesorin zakonisht në tema master, po gëzohen që kjo është në shkencë teknike, por ne dimë në fakultete të tjera studenti, profesorët, mentorin e vetë shë ditën kur e merr temën edhe ta kanë ditën e diplomimit fatkesisht nuk ka bashkëpunim me njëonë me tjetrin, po po gëzohet na që sa do të donë në Universitet Prishtinës në njëonë prej degëve ka filluar kjo bashkëpunim. Kisha dashur të më plotësu nëse më lejohet të e... kjo, kjo pikë. Universitetet fillimisht po i quajnë universitetet publike e, që e kanë rrit në stad të bashkëpunimit, sidomos kjo pjesa teknologjisë informative e ka rrit konceptin e bashkëpunimit edhe në raport me studentët, siç e ceka edhe paraprakisht, është një prej dëshmive më të mira që edhe universitetet publike, edhe ato private që në afatin e parë i kanë mbyllur numrat e pranimit të studentëve në shkencat kompjuterike dhe shkencat teknike. Donë kjo është një dëshmi më e mirë që na jep që çdo maturant orientohet në fushat aktuale, donë që zbatohet në praktik direkt. Besoj që keni shumë për më shtu, po kisha dosh pak më ofresku me interpretimin ma gjepës të valës, kështu që besoj që keni në diqka kondur. Jo, ja, diçka jo. Ja. Ti zgjoza me pas me shnejse. Jo, ja, ja, tamam puna. Ë, kështu që tash veç kisha dash me kalutë volja, ta se çka po për ka përzihet ajo për sot me lezu. Kosova. Mos ndra as një fush pjellore të blert, vjeshkët e larta, krenare, dimër e ver. Mos dëshiro li vadhe të buta e të gjera, mos u lektes për gjallëri maje as në pranvera. Mos u me u e qej të botës, rrug të pafund me zdetit qelit e tokës. Mos dit vasha duke i bus qeshur verës, zështë të vegjël duke u rritur në gjitë të qerdhës. Mos vrapë pas lumejnëve se kur nuk naljen, as në përrezet e dilit që qajnë shtërëngatën. Kthe fushës, malit, zështë ku shqepës i srojnë, ku abetarën lumejnët shqepë u amësojnë. As gjën në në këtë qilë, as gjën për këtë tokë, mos lak më nëse nuk e ka e emnin Kosovë. Alem dhe e shumë valës që është doherë dhe në menak nash me interpretimin e soj. Albin, a ki di shka më shtu? E kësha fillu jo, in, nash ta më shumë jo interpretim, po e shme të një fjallim të shkur që e patë profesorin Nuri Dhenahmeti të përërimi revisi soj, që Por e përmendje rajonin e drenicës të ata që din me luftu me pushkë, din me luftu edhe me penë. Kjo është dëshmija ma e mirë kjo poezi që ullizu ma herët e poetit drenicësa, poetit shqiptarë, kosovarë, rifat kukhe i cilik me kaqë malashti edhe me kaqë dashni shkrumë për Kosovën. Kjo është realisht rifat kukhen ta në njohëm që është poet për fmi edhe, edhe poezia po me është e thjesh për ka struktura, po e madhe për ka kuptimi ku e jap madhështinë në Kosovë, si qoftë me përshkrim, por mundën me çën çdo gjë, mundën me çën malet e, e më dhanë në për botë pas një mal nuk mundet me çën sa so, si malet e Kosovës, mundet me çën lumë një gjatë, po asnjë nuk e ka kthjellsinë që kanë lumet e Kosovës. Profa, ki t'i shka më shtu se këtë që shtu dhe në më lëmë pa fjallë? <laughs> jo, nuk kësha shtu t'i shka. Atëherë pa hub ko po kalojm pak edhe ka teknologji edhe shoqënia sa so ndikon në popull diçka si atë çka kishte shumë më na problem. Prapse prap jam uh, i vogël kaçi profesorët me fol se kjo është bashte ime dhe profesorit po na është a në ashta... të e nis profa e bitis. <laughs> Ku vet jam të lexuar nis tani leksionet shekut të nis tani të Hararit. Edhe kur flet ai për teknologjinë dhe për tarmen e teknologjisë që Kë është liber në, nëse zga bohëm të nanë një boton, a e para shikan në artificialën dhe impaktin që kam e pas kjo intel, inteligencë artificialën në tarme e njerëzimit. A e merë shambullë të që kam pas shumë njerëz që kanë me kundështu inteligjencën artificiale, shkoku i frikës personale që kanë me shumë kanë me shumë papun. I më shembull taksit thonë në tar më shumë të taksit kanë më kanë ata robotat që kanë me esë, më ecë dhe nuk kanë më pas më aksidente. I më më shën edhe të tjerë, por ai rikthehet në kohën e revolucionit industrial e, në Angli ku shumë njerëz shkaku i zhvillimit të makineris, pa thamë jo teknologi, se se koha shumë njerës kanë bejt pa punë, shambulli merë njerës me karoca, kuajt me karoca, ku me paracitje edhe të makines kanë bejt pa punë, po prapë se prapë ata janë një kuajt në si taksi me, me vetura, por thotë që ako me ndohë me ata njerës që kanë me qenë taksis, që kanë me gjithë profesionin e në ri, kur nuk i janë të nuk janë specializuar në fushën e teknologjisë informative, por thotë që prapse prap edhe pse është kulmi i teknologjisë tash njerëz numri i papunësisë është më i vogël se që është në në histori. Por shembull pra, prapse prap kthehet tek revolucioni industrial thotë atë ko ë zhvillu teknologjia ka ona fizike, por prapse prap kohën edhe mendja është e njeri o pjesa, pjesa e mendjes, po Në zhvillimin e teknologjisë informative, pjesën e mendjes njeriu të komë marrë inteligjencë artificiale thotë çka komendohet. O shumë hipotetik edhe shumë janë disa vite që kanë marrë tan me kanë me 100 vite për saktuese raportit e njëri teknologjia kanë me 100 an mes njëri tjetër a kanë me 100 mes njëri tjetrit. ë teknologjia është sa i ka të mirë ti ka të, të këqija që Harare për, për mandat është vërtet që me kalimin e kohës, ku mu zhvillu mjekësia, ku njerës të kanë më shëru për mes teknologjisë, pa thoi që kanë nësa teknologjia marrën në ter terrorisë, atë ndohë që ka mundën më shka këto. Dhe me thonë, na dohet me majtë një baraspejsh, që shumë majtë baraspejsh në kohën e revolucionit industrial, dohet me më mundu me majtë një baraspejsh dhe me zhvillimin e teknologjisë informative, konkretisht të inteligjencës artificiale, që dhe ka fillu në trend dhe është i më përdorim në thuisin e të na fushat. Si dhe mështë ushin... fushën e ju i letërsis, po thua që po përdoret bëja një shumë? Por, shum. por prapë se prapë është të përdorë shumë, po ka ona kreativë, asë njëherë nuk me ndoj që ka me zavendësu kryusin shkrimtarit. është shkohë që vetë emni inteligent artificial, artificial është diska që është false, letërsia dhe false nuk shkuj njëna me tjetën. Absolutës, o Sa të kam po edhe poezi, thua? Poezi e tregi tana që... Analiza e tjera. Në, analiza të të shkencora, atë të kombilon kritik të pa, pa po dhe kritik dhe ja u bën mirë. Si dhe mas dhe, qarë që të ashtë të në që i ndojnë me regione më në në Kosovës. Profa, ki që jam e shtu të isaj për kësë të teknologjisë dhe shoshnisë ndikimit sot të bubu, po, sa e ko? Kësha dhe është më lidhë pikrisht të kjo fushat cila albini, që inteligencë artificiale është ajo fushat të cilën do shta faktorin njeri, po e rëzikon qdoher e tutje. Tukon njësë për e që shumë procese unë e citova paraprakesht në fushën e ekonomisë, tani po e citoj edhe në fushën e shëndëcisë, ne kemi shumë do shta paicjet të cilat veç kanë fillu me zbatu inteligencën artificiale, kemi shumë dëshmi të cilat sot për sot edhe operacionet në fushën e mjekësisë po zhvillohen përmes pajisjeve të teknologjisë informative, pajisjeve digjitale, jo çdo herë është e, vetëm ana pozitive në pjesën e teknologjisë informative, sidomos kur flasim të inteligjencës artificiale dhe siguria kibernetike, bojnë vetë edhe frikën të cilat çka do të ndodhë se cilat janë ato rrugë të cilat pritet të, të ndodhë, Ne jemi dëshmitar që gradualisht të ndërtimi i vendev tona, edhe në Evropë ka fillu përdorimi i smart city të ose qytetit të menjur që i thejemi qytetit e, digital, e që ajo është ato të cilat i potencoj albini që do të azamencojnë edhe taksin, edhe transportin, do të të urban, edhe ndoshtë të ndër urban, por do të fillon edhe të kryon frikë në shumë kompani produse, shumë kompani shërbyse në fabrikat të ndryshme të cilat vetë faktori i po e zaventson do në pjesa makinerisë, pjesa digitalizimit, etj që kjo ndërlidhet shumë me atë konceptin që vetëm po e në zbatim zhvillimin e teknologjisë informative, gradualisht edhe mosha trajnore ose kuadra të re janë fokusuar pikërisht në këtë fushë duke e po, e pa E, ndikimin e madh që po sjell kjo fushë. Është dëshmia më e mirë në të gjitha fushat. Ne e dim që un po citoj edhe paraprakisht edhe në letërsi, edhe në fusha tjera e ka marr kuptimin e duhur zbatimit teknologjisë informative. Falsoj po zhvillohen gjitha këto fusha, falsoj ne kemi shumë ndoshta procese të cil, të cilat vetëm janë digitalizuar dhe zhvillohen sot në formën digjitale, e që e jep atë kuptimin më të mirë të kuptojmë. Kisha do shtë mu këthy të ona negative e zhvillimit ose zbatimit të teknologjisë informative, ne jemi gjdoher të familiarizuar me këto terme ku kemi shumë do shta projekte, kemi shumë do shta projekte dëshmit të cilat kanë ndodh edhe ona negative, janë shfaqje të dhënat personale të pjesëmarrësve, janë shfaqje të dhënat ndikuese të cilat nuk janë për publikun, e që nganjëherë nuk jemi referuar te siguria kibernetike, nuk e kemi marr atë mbrojtën të cilën duhet. Shumë do shta nga gjenerata pak më të vjetra po e citoj, ata ende kanë problem me u pajtu që gjitha gjëra duhet t'ja besojmë teknologjisë informative, edhe në aspektin akademik, edhe në aspektin biznesor, edhe në aspektin jetësor, nuk e kanë atë lirinë e plotë ta zbatojnë pajisjet digitale ose pa pjesë të cilat hyn teknologjia informative, ndoshta është ajo e meta të cilën në kohën e tyre është krijuar një frikë, të cilën edhe sot nuk kanë arritë me e atë frikë që ne e dim gjithë që çdo gjë digjitale, çdo gjë artificiale që e potencoi edhe Albini, nuk është reale, por është e krijuar diçka që çdo njeri prej neve edhe neve si profesionistë të fushës na frigon se ku do të mbetet një veprim i jot. Ne e dim që çdo veprim teknologji informative mbetet dëshmia më e mirë për veprimet që i kemi bërë. Do thotë është një formë që çdo hap të cilin ne e vendosim në teknologji informative mbetat brenda pajisjeve tona të cilat mund të jenë të kontrollueshme çdo herë. Unë saj për këtë pjesës e shvillimit vesh një gjo e ka më në, në përfitim të e personal të librat PDF që i, kanë vendosë disa prej unë e unë në aspektin që lezoj ma shumë të lëqesht e kam pas pa mundu në gjastudimeve këtu me i gjetë dhe porësia prej e tjetë normal që Kjën e kam pos një konsultë saktume Edhe kështu që po se prapë se prapë e di që po prapë se prapë e di që nuk kënaqesh ai lexim, po prapë se prapë ndihmon por nuk kënaqesh. Po mirë, po kur më shdonsh për një seminar të caktuar një libër. Është mirë për citim më shumë ai let për gjitha gjërat. Skam skam bos tjetër zgjidhje, tjetër çësia dhe Kjo ma ka lesu pa ka shumë, edhe pse i kam pdf-at shumë të këqipo. Kjo shatë ashtë me shtu në që kur flasim të librat elektronike, po e potencojmë që tani janë zhvilluar bibliotekat elektronike dhe digitale, tani kemi shumë ndoshta edhe nga universitetet, shumë edhe nga autorë të ndryshëm profesional, qoftë në gjitha fushat ku e, vetëm rrugë të duar e shef që ta e, e kthejnë në formën digjitale apo elektronike botimin e tij, duke e dëshmuar që tjetë jetë mundësi edhe në qasje direkte, kemi shumë platforma që janë open source ose të hapura që nuk kërkojnë qasje, kemi shumë biblioteka ku na kërkojnë qasjen formale ndoshta prej tyre, por kemi edhe materiale të cilat janë zhvilluar sot për sot hulumtimi është më i lehtë në të gjitha fushat dhe në të gjitha shkencat përveç bibliotekave dhe arkivat, shumica prej -arkiva mm -hmm. në Stambol tash i kanë digitalizuar dokumentet. Jo po ndihmon që... shumë man e sh shpesh herë është fletaja në revista të vjetra, domthonë shqiptare që shembull hylli dritës se kanë të digitalizuar. Si digitalizu, gjon me fizikisht si është të... shumë e vështirë, po që janë online edhe mund është shumë lehtë mi lezu. Po kisha ashtu diçka kisha parafrazu Umberto Eco që thotë teknologjia ja ka mundsuar edhe rrjetet sociale kanë mësuar shumë budallajt në shpërfaq vetveten. E... e shumë kohëve të fundit shumë falan nga bolshevikë edhe fashistë që shfyjnë edhe mënyrën më atron të mundsh me qoftë figura të ndaje historike, qoftë njerëz që kanë dhënë shumë për këtë vend. Tash vore sa i përdorin ai që përdorin? Që të Ta është të problemi parë që nuk është fajt teknologjisë, pa është imensisë edhe aty në dhe që këto grupe të këqija i, i nxisin për me, mi përdor kës teknologjinë. Për fund të që ka keni me shtu se ma beti me juve s'ka s'ka i mirë po e ke minutajnë e caktu me prov të që ka për fund që kështë dasht me shtu një mesaj për të rritë? Uh, gjdoj ri i qili pretendon në të ardhëmën e vetë në aspektin e zhvillimit të kohës, unë i kisha rekomendu fushën e teknologjisë informative, por ne e cekëm që edhe në gjitha fushat të tjera bie do të pjesë edhe teknologjia informative, kështu që çdo referim i të rive do të orientuot drejt ku ose ardhme. Ne jemi dëshmitar të asoj që e potencojmë gjithë, që ku e kaluar, ndoshta i kalon shumë mangësit të cilat në ku a në ardhme nuk do du të ishin. Kështu që edhe bashpunimi me stafin akademik, edhe bashpunimi me instancat profesionale, unë i rekomendoj gjdo moshës rinore të drejtuot drejt e, fokuset të veta në zhvillimin e teknologjisë. Unë e potencova dhe para prakisht, në është të mësë vështiri është me folë për vetë vetën, por unë kam qenë një e i cili jam zhvillu teknologjin informative në raport me kohën. Kështu që sot për sot ndihem i privilegjuar në do shta kur këthena në basë dhe e kujtoj atë historikun e zhvillimit, sepse nëse unë i them një e, moshës rinore që qërë 26 vjeqarë kam qenë asistent në fakultet, që 31 vjeqarë kam qenë doktor shkencë, 32 vjeqarë dekan në fakultetin në shkence o kompiterike, kjo është ajo motivi mas shumë që edhe ata du të në gjithë drejtë realizimit të projekte dhe veta. Një synim kryesor për e ndërlidhe për mos me kalu shumë, edhe konceptit që pse pronet akademinë e kemi krijuar, kjo është pikrisht një modalitet që un kam shpreh ga dishmëri që gjdo e ri i cili dënë të rukëtoj me ne, mund të ketë një adres të vetë me për zhvillim në të gjitha fushat. Albin? Në kam që shumë e shumë asë një rëkshila o të mire profesore, që profesore para se me, që, me dhonë shila, rukëtimi ti është këshilë për gjitha të atri që ndrojnë edhe mundin me arrit dikon. është shumë e lejtë veç shpunë. Atërën veqë ju thëmë, vizitoni Pronet Akademin. Okay, falem dhejit dhe për mundësin. Falem dhejit shumë profesor në kenderu, falem për gjitha këto informacione dhe përvoja tua që i ndove me neve, besoj që janë shumë të pishme për kreta ata që ta sheka një hamendje se ka duhet më të rritu. Falem dhejit Albin edhe ty se për të dhejtë borç, edhe për të një po, Nuk po të dojë këtë herë. Asë një <laughs> herë. Nëse do të mi falenderime, falenderime më të malet e Meritani një takon vale, sepse ajo është ojka Pende e she. podcastit tonë, bëse që fajto është. Jo me për tjetë po shkutën, për shkutën, për shkutën, për shkutën, të dashur, këtë kësha dashme e përshundu këtë podcast, dhe në podcastin e radhës bashkë Miro Takovshim.